Një sot festa e futbolit, miliarda persona në mbar botën hedhin syt nga Katari për kampionatin botror që hyn në histori, pasi është edicioni i parë që luhet në muajin e dimrit. Sfida e parë do të jetë ajo mes Katari dhe Ekuadori që do të luhet në orën 17, por përpara kësaj përballjeje do të zhvillohet ceremonia e hapjes së evenimentit më të rëndësishëm futbollistik. Stadiumi i një teknologjie të lartë, Al Bayt, do të jetë skena e një momenti spektakolar, ku të pranishëm në shkallët e këtij impianti avangard do të jenë 60,000 persona. Ceremonia e hapjes do të jetë 30 minuta dhe do të nisë në orën 15:40 dhe pritej prania e një sër artistëve nga më të njohurit në mbar globin. Por shumë prej tyre refuzuan të interpretonin në këtë ceremoni dhe mes tyre figurojnë emra si Shakira, Dua Lipa dhe Rod Stewart, me këtë të fundit që për më tepër refuzoi dhe një ofertë për 1 milion eurosh. Ndërkohë është e sigurt prania e këngëtarit të grupit koreano jugor BTS Jungkook, ndërkohë që sipas The Telegraph mund të marrin pjesë dhe Black Eyed Peas, Robbie Williams, Patoran King dhe J Balvin. Kolona zanore e kësaj kupe bote është e pasur, kështu që mund të performojnë edhe Trinidad Cardona, Davido dhe Doja Isha, që kanë krijuar Haya Haya, Nicki Minaj, Maluma dhe Miriam Ferris, që kanë krijuar Tuco Taka, e kënduar në gjuhën angleze, spanjolle dhe arabe, Ozuna dhe Jims me Arbo, dhe Lil Baby me The World Is Yours To Take. Në të njëjtën kohë është bërë editur dhe prania e yllit të Bollywood, kinematografisë indiane Nora Fatehi. Përsa ju përket aspekteve të tjera të spektaklit, kanë punuar në total 900 koreograf dhe teknik. Bëhet fjalë për 7 akte, ku do të alternojnë 800 balerin të 15 kombësive të ndryshme. Pas përfundimit të ceremonisë së hapjes, do t'i vijë edhe spektakli të futbollit të luajtur. Do të jetë italiani Daniele Orsato që do të fshëllej për startin e këtij kampionati botror, teksa do të vendos drejtësinë në sfidën mes Katarit dhe Ekuadorit. Pritja mori fund, festa e futbollit po fillon.